Atëherë, jo, protestuesit pasi ndodhen për disa minuta përballë kryeministrisë, tashmë janë nisur drejt drejtorisë së policisë së Tiranës. Ndërkohë un jam me ish-deputetën e LSI zonjën Frida Kërpaçi, e cila i është bashkuar protestuesve këtë ditë sonë. Zonja Kërpaçi, çfarë mund ta thoni për këtë protestuesme e cila ndryshe nga 4 ditët e mbarshme ka qenë paqësore dhe pa akte të dhunshme? Kjo protest çdo ditë ka qenë protest paqësore me një mesazh shumë të madh në mbrojtje të jetës dhe të sigurisë në Shqipëri, sepse në fakt ajo që i ndodhi Klodianit, që u vra nga shteti, mund t'i kishte ndodhur gjithsecilit prej nesh, prandaj kjo nuk është as pak çështje politike, por kjo është çështje drejtësie, është çështje morale. Por mbi gjitha kjo është se sa shteti ty dhe të rinjve mund t'i garantoj drejtësi, mund t'i garantoj siguri dhe mund t'i garantoj të ardhme në Shqipëri. Faktikisht ajo që ndodhi me Klodianin na bën të gjithë që të reagojmë, sepse ashtu siç e thashëm përpara, dje ndodhi aty që u vra nga shteti, por mund kishte ndodhur mua, mund t'i kishte ndodhur vllajt, motrës time, çdo njërit prej nesh. Në gjykimin tuaj, misioni i kësaj proteste ose le të themi kësaj ngritje të rinjve, kur mund të përmbushet plotësisht pasi deri tani kemi dorëheqjen largimin le të themi të ministrit të brendshëm? Bashkimi i të rinjve në gjithë Shqipërinë dhe i qytetarëve është një mesazh shumë i madh për gjithë secilin që e do jetën, por mbi gjitha që e do vendin. E do Shqipërinë dhe do të jetoj këtu i sigurt, do të jetoj këtu në një, që minimalisht të jetoj, sepse sot ti po vritesh nga shteti. Dhe çdo akt që merret apo çdo deklaratë politike që merret nga Rama nuk është gjë tjetër veçse dhe për të kërkuar politizimin e çështjes nuk është gjë tjetër veçse fasada e radhës që të mbuloj dështimin e mbajtjes së premtimeve të tij. Kështu që kjo ky marshim dhe këto ditë marshimi paqësor kanë mesazh shumë të madh për të mbrojtur një jetën, por mbi gjitha për të qenë sigurt në Shqipëri, edhe për të jetuar sigurt me një të ardhme të qetë, edhe në një të ardhme ku shteti nuk të vret, po të mbron. Besoni se do vazhdoj edhe në orët në vijim paqësore? Kjo i takon qytetarëve. I takon qytetarëve, i takon të rinjve dhe të rejave, por është një protest shëmbull, një protest me mesazh shumë të madh, që kur të rinjt, kur qytetarët bëhen bashk, ata kanë në dorë që të marrin në kontroll të ardhmen e tyre, Shqipërinë e tyre. Faleminderit.